I kemi bërë disa dhurata sportive. Po kemi bërë një çantë që keni surprizë në dashin. Po surprizë po të bëra atë. Një çantë, një kostum sportiv, një kostum tutash, një disa topa. Hajmë si sa kishë. Yes. Mendoj se kjo jam edhi që ne do bëjmë disa gjëra të mira, ose ju do bëni një film, ose patriotizmi kështu, ose është reciprok, apo. Ju do të thotë gjëra e mira që ne do të ju bëni shumë apo gjëra të mira për filmin. Faleminderit. Ju duhet të gjithë, sepse jemi ardhur në një kohë e jemi. Ju duhet.